Jeta atin gjason me një skenar filmi. Për gjatë viteve, ai do përjeton të kthesat e shumta në jetën e ti. Por as dhe njëherë, ai nuk do dëshprohej. Sabit Islamin nga Mitrovica ka vite që ditën e nis ka i liçenit të këti qyteti, shëqruar me melodi nga fyulli ti, si për të marë forcë që ta shtyje edhe një dit tjetër. Atë mund të atakosh çdo ditë rrugëve të Mitrovicës me karrocën e ti. Por, zotri Sabiti, dikur kishte një profesion krejt tjetër. Vitet e 79-ta jem punësu në Institut për Plomb dhe Zinc Zveçan. Aty, kom punu gjithmonë vizatime, projektime, edhe për qata edhe është që kjo bibliotek e furnizume me gjithë literaturat. Është fote cila është mbra paktu që i tregon venin zyrë ku kom punu në Zveçan. Kurse në kotin e dytë është skica që është vetë këtë Institutit për Plomb dhe Zinc duket. Është e parapome këtë të gjitha këto literatura, jënë të buë gjatë një kohës shumë të shkurt. Do me thonë mërëna 34 viteve. Të gjitha këtu edhe maherët jënë të buë, të gjitha jënë mërëna furnizume. Këna po të respektin se këna punu në atë organizatë ka qenë përmi 200 punëtorë. Edhe aty këna punu të gjithë në për venet punës ku ka po të nevoj, se biroja projektu se ka qenë ndërtimtarisë, elektros maçineris. Edhe kanë qenë tjera. Këto e në shamull, për shamull, që në vizatu gjatë kohës, vizatimi teknik. Këto, për shamull, këto skica, qërë këto gjitha këto pen, janë vendosun, janë punu me raptografa. Në ato vite të rënda për popullin ton, edhe Sabiti si shumë të tjerë, u larguan nga puna. Largimi nga puna ka qenë vitet e 90-ta për gjësin nivel krejtë Kosovës. Edhe fati të gjitha ta punëtuar që kanë punu, të gjitha organizatat, u lëshu vendimi edhe në kanë largu për punës të gjithve vitet 90-ta. Disa i kanë morë vendimet, disa si kanë morë vendimet, a une i kanë morë vendimin edhe i manku në shkallën e pare, dytë, po pas sukses. Edhe mo tani i më largu nga aj, edhe mos i në aktuin një institut për plomb dhe zinc, absolut në asë një. Edhe pse në një situatë shumë të vështirë se tash, ai nuk vendosi të largohej nga vendi, por filloj të punon të një punë që shumë kush nuk do të bënte. Lindi ideja, disa pejtyne e murën drejtimin me emergimit, me dalë jashtë atë dhejo. Atëherë nuk kanë mujtë me shkune për mes Serbije, po kanë shkune për mes Bulgarije, Rumunije dhe në Gjermoni. Gjermont i kanë strehu shqiptarët për zhëzi ata që kanë lip azil, që në shku azil. Një ndërpejtyne, unë s'ko morë pjesis, s'ko mdollë, ishë absolut. E në koni vendose me nejtë këtu. Edhe të gjithë kanë shkune që atë ko, u shprazë, edhe nuk im këndollin e heqë. E këmë dzirë një profesion tjetër cili, kërkur se ka punu, këmë punuën. Edhe e këmë caktuar vetë orarin vetë vetit. Edhe këmë punuar 12-14 orë në ditje, edhe i morë këtu këmë nejtë. Qatë kohës, të lirëja këmë kushtuar qëti veni këtu, e këmë dërtuar vetë këtë pjesë, edhe këmë nejtë, nuk i mdoll jashtë, se këmë po të atë qëllim. Se dhe për para, vite 62-ta, boba në për Turqi ka ndosh me që, po une nuk këmë pranua, tërës ka pranua boba, edhe pa shkullu këmë. Jo, une po dalë vitet 90-ta, kush më njek, një pjesë për shembull okupatorit. Edhe si mdol hiç, absolut. Edhe sot si bi pishmë. Sot muna me shku sikur turist në nejt në Evropë ku të kom qef, me dol a nuk shkoj absolut në kur me thonë që po kanë dëshirë me shku ju. Me karrosë punoj për vitet 90 tek ne.
une cum për me mbi atu ku punu me karruc. Edhe ja cum caktuar orin vet vetit, kur du cum punue, kur du e cum lona atu. Është problema tek se mas poj nuk cum kan njuf me qytetarët më marë, një kohë së më kanë marë. Po kërë e kanë ditë që këmë punua në institut për plëmë dhe zikë, atëherë fillun edhe rreth i qytetit, edhe rrëtinat e tira komuna, se jo vesh Mitrovica, po ka qenë buqetën në Skenderoj, gjithë kush ka orë prekti që u zhvillu Mitrovic, kanë orë për tira qytetet Kosovës, ata kanë fillu më njohët më ma shumë, që jo më në vend të nejtë, në vend punës, edhe të punu qatë profesion, se gjithë kush të ka punu. Sim kanë merë në matu aktivitete se kush thot, qka thot për shumë. Unë qytetarët i respektoj gjithë, pa morë parasysh, kush është pe qytetarëve, unë i respektoj gjithë, se ata më kanë mojtë, më kanë respektuar. Edhe më kanë mojtë, ata më smekonë qytetarë, për shumë, më s'kësha bujtë një punu, ku duhet me ndërprekit punë. Po ata më kanë mojtë, më kanë thire, ku punue, edhe qashtu ka leviz, ju, s'kanë po të kur falë, dhe me thonë, ne qëllim se unë e konë profesionin të ama, ato s'ka mund të kush më hupë. Po nuk është fërteron se në gjëmë, e caktoj orarin që ufësë unë jam i lodhën e ndërprej. Po shë i bëj pauza e petë vazhdoj. A me konë një organizatë ose diku në duhet, në smush me ndërprej, vetëm kur është nevoja, unë duhet me punu për mësë mi ju bo nevoj dikush më arë me të dhënë dhima këtu. Këtu kejtë ta këmë ndërtu e me forësat mjetë, s'ka nevoj absolut në kërkush me dhënë dhima. Një njeri që është nush, është mirë, a i duhet me punu e, jo? Me lip më shirë. Ndonë se, ditët i kalon me karoc, mbrëmjet e ti janë krejtë ndryshe. Masi që nga largu vitet 90 api pune, une e konfornizu e ndë këtë bibliotekë të pusht edhe bibliotekë në altë është dy, në kate është, e cila është e vendosën vetëm literaturat, cilat merën me vizatime. Këtu, për shemull, disa projekte janë, planet shpijave, janë skica, ka laboratet ndryshëm, dhe gjitha janë vendosën qitë pjesën, ku muna mi fonizu edhe mi nëzire një shfletu. Orarin e punës, gjatë sezonën dimnore, kam dikun pe orës 18 dhe në ora 10 natës, do më dhonë 3-4 orë, e shfletoj edhe i ledzoj këtë literaturë. Sko të bëj, se jem dalë për punë vitet 90-ta, unë gjithë mund ju mirë me këtë drejtimin të në që kom vizatimeve, edhe këtu e shfridzoj kuën me ledzu këto literaturët gjithë. Unë ato kom profesion, që ose në gjoj literaturat mira, unë marë, jo veç në drejtimtarit, po marë edhe qeshqës kontore, edhe shkrimtarve, edhe artisteve, edhe skicave ndryshme, të gjithaj marë që i gjoj, unë i blenë këtë balkonë, jo veç në Kosovë, po edhe në Shqipëri, në Macedoni, ku të shkoj, që dalën në nëjë turnej me dalë për këtujt, unë gjithë mund literatura, inë për biblioteka, këqyria ka, nëjë literaturë me blikë, që këtu i ki për shamën të lifarë, ki shkrimtarë, për shamën që zetë, se këtu këta janë këndë kompleti, i këty në shkrimtarë. Këta këtë janë këtu, që i këmë blikë këtu, edhe i këmë të bu. Pa morë parasi që i këmë posë shpenzimet loja, këtu e i këmë të bu. Ka të boj ma ta, une e kopi qatë profesion, e loat profesion e kopi këtë profesion. Edhe absolut në une këto në buna, se une dalë e këqyri literaturët e mi, edhe atje dalë shfletojnë, që ose jenë qytet nuk mujme punu në ma një literaturë për këtuit, e le shfletoj edhe le dzaj edhe atje. Në midis qyteti, unë nuk ka punë, e mara le dzaj gjysin e libes, ose këqyri dishka, ose e shfletoj nëj pjallë artë, ose nëj dishka tjetë. Sabit Islamin nga Mitrovica, betet një shembull i dashurisë ndaj punës dhe atëve dashurisë.